pasi Lediana i doli në mbrojtje, Antonela habit me deklaratën për Mevlanin, është askushi për mua. Gjërsa luftonte mes dy zjarësh në program, si përfundim beti pas njërën. Mevlani pasi prishi raportet me Ledianën. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shfaqe i shpesher shumë i afërt me Antonelën në programe televizive dhe rrjete sociale, por si miq. Ndërkohë, ditë më parë, Lidiana befasoi duke mbrojtur Mevlanin nga një djegës që e quajti fake, duke thënë se asnjëri nga të dy nuk ishte i tillë, por sa fiton njërën, humb tjetrën. Pasi diçka ka ndodhur mes tij dhe Antonelës, që ka dërguar në prishjen e raporteve mes tyre. Antonela nuk e ndjek më Mevlanin në Instagram dhe kjo nuk u ka ikur ndjekësve të cilët e kam pyetur më njëherë se është askushi për mua, ka thënë Antonela për heqjen e tij nga Instagrami. Nga ana tjetër, ish konkurrenti nuk ka bërë ndonjë reagim, por ka vepruar njësoj si Antonela duke hequr edhe ai atë nga personat që ndiqte. Nuk di se çfarë ka ndodhur, por Mevlani nuk po gjen qetësi nga vajzat as jashtë programit.